Ke maru po, a, do të bëj një super diss kur Fol me vete tash, tash fol me vete. Hajde, hajde. Kaq, kaq fjali do të them. Sa të sa të të pickoj, pap. Sa të të pickoj, tak. Mezi po pres. Mezi po pres. Po. Sot mëngjes the ti je pa intelekt e pa edukat. Si ka mundësi që kur ke ardhur brenda ke dashur të kesh ortakëri me një njeri pa intelekt dhe pa edukat? Nuk kam thënë që s'ke intelekt. Po, e the sot mëngjes. Njeri që nëna jote s'kam thënë që s'ke edukat. Fare. O, mashtrues burr. Fare. O, njeri pa burr. A shikon që ti s'je burr. Jo. A shikon që ti s'je burr, je sfaqato. E ke fryq veten tënde këtu brenda. Ja. Sfaqato je. Ti je pa edukat. O gënjeshtar. Nëna jote s'ka mësu edukatën. Nëna jote ka mësu me fut meshkujt e fisit në gjak. Bravo. Ka thënë 100 herë këtë, nuk thënë gjë tjetër. E pash unë gangsteren që ishte nëna jote. E pash shumë mirë. Vallen ka thënë babi, vallen çame në mes Londrës. Nëna jote atë ka dhënë edukat? Po. Sa frike, po shumë respekt. Po përfaqësoje pra edukatën. Faleminderit. Im dhe mes teje. Nëna jote nuk ka dhënë edukatën që duhet. Dhe ndoshta nuk është faji i saj. E përshëndes nënën tënde. Se ndoshta nuk ka pas burrë te shtëpia. Më vjen keq që ndoshta te pjesa ku e ke edukuar si të sillem me një vajzë. Ja pra kush je ti. Ja kush je. Më vjen shumë keq zonja Sterkaj që te pjesa kur ke edukuar Rogertin për të se si të sillet përpara një vajze, të ka dështuar. Jam shumë e sigurt që kjo nuk është një representing e edukatës që ti ke dhënë, edhe je zonjë e nderuar dhe respektet më të mëdha për ty si figurë.